أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيرش مت مشيروست فالندريمت تاكوين فتم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله تشوفشن بي تدرغور نتي محمد صلى الله عليه وسلم بي فاميليا نتي تباستر ذا تندرور بي شوكو تتي بسنيك ذا بي تجيث اتا شنديكن ذا باسن روغ نتي داري نديتا نجيكيمت ولازن تداشون ديتت كالين اورت منوتات منوتات باشتو ذا sa më shumë po na afrohet mu i madhnushëm i Ramazanit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bëj neve prej atyre të cilët do të agjerojnë dhe të përfitojnë prej këti mujt madhnushëm. Vlezën të dashun, një gjo duhet me e pas parasysh. Në qovë se dikush i lidhet në namaz, a i lejohat ati me bo lëvizje diçka që është jashtë namazit? Jo, se do themi do dali shpa namaz. Mirë po agjerimi, mirë pa agjerimi, i gjithi është i badet. Pra nga koha që ti e mbyll ushqimin deri në kohën kur ty, në kohën e syfirit, deri në kohën e iftarit, e gjithë kjo pjesë kohore, ti je në adhurim, je në ibadet, je duke kry një adhurim. Edhe nuk i shkon këti adhurimi që ti të bosh i diçka që e prish. Edhe kush është ajo që e prish agjerimin, është nëse ti do të bosh prej thënjeve dhe veprave të cilat, si kurse na thot profeti sallallahu alaihi wasallam, men lam yada' qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada' ta'amahu wa sharabahu, ai i cili nuk e lën gënjeshtrën, shpifjen, mashtrimin ditën e Ramazanit, ditën e agjerimit, po Allahu subhanahu wa ta'ala s'ka nevojë për agjerimin e tij, nuk ka nevojë për agjerimin e tij. Pra nuk ka nevojë që ti të lesh barkun bosh. Pra do flasim me lejnë Allahut subhanahu wa taala për disa gjona të cilat duhet me i pas parasysh që ti shfrytëzojmë në sa më shumë në muajin e madhnushëm të Ramazanit. Për gjërave që duhet me i pas parasysh është shtobja. Me përfitu sa më shumë prej pendimit, prej faljes modhe që ka bo Allahut subhanahu wa taala në këtë muajt madhnushëm. Me nësame Ramadana imanën vë ihtisaben, ghufira lehu ma të kaddemi min dhembi. Pra ta përsosim neve agjerimin tonë në mënyrën sa më të mirë, në mënyrë që Allahu me madhnit vetë na fali neve gjunahet. Pra ta përsosim adhurimin, përfitim, bëjmë tobe, si tobe, themi, o Zot, na fali neve këtë gjunaf, atë gjunah, të cilat gjdo kushi me hapthesin janë të shumëta, Zotin me madhnit e vetë na fali. Po gjithashtu me përsos agjerimin tonë në mënyrë që neve të na falin gjunahet. Pra me shfrytëzu këtë pjesë, sepse e ke okazion, e ke gjatë ditës dhe gjatë natës e Ramazanit, pra 24 orë, Allahu subhanahu wa ta'ala, me këtë adhurim të madhë, adhurimin e ditës që është agjërimi, dhe adhurimin e natës që është falja, Allahu me madhnin e vetë ty të falë gjunahet. Po kjo ka i regull, ka i kusht, kush është përsosja e adhurimit. Pra ta përsos është adhurimin sa më shumë, në mënyrë që ti të përfitosh prej kësaj falje të madhe. Gjithashtu vlezën të dashun, nuk duhet të harrojmë Kur'anin. Muaj Ramazanit quhet muaj Kur'anit, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Muaj Ramazanit në të cilin zbriti në të Kur'ani. Pra, zbritja e Kur'anit totalisht ka filluar në muajin ka zbritur në qiellin e dynjas në muajin e Ramazanit. Edhe zbritja e tij, fillimin e ka pas në muajin e Ramazanit. Ajetet e para. Pra, është lidhur me Kur'anin. Ramazani dhe Kur'ani janë të dyja bashkë. I ka përmbledh profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të madh. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam,
As-siyamu wal Kur'anu yashfa'ani lil 'abdi. Agjërimi dhe Kur'ani i bëjnë shefaat për robin. Edhe agjërimi, edhe Kur'ani, të dyja bash. Thot, vjen agjërimi dhe thot, o Zot, e kam nalu, e kam privu nga ushqimi dhe nga qefet, nga epshet e ti gjatë ditës, pranej më ndërmjetëso mu të kaj. Vjen Kur'ani dhe thot, o Allah, e kam lon pa gjumë gjithë natën, duke u fal, duke më lexu mu, prandaj më bë mu ndërmjetës, i kam heq gjumin e natës. Pra, vjen agjërimi, thot, i kam heq atë qetësinë, atë qefin e ditës, ushqimin e pijen. Vjen Kur'ani, thot, i kam prish gjumin gjatë natës. Prandaj i ndërmjetëson Allahu subhanahu wa ta'ala të dy këta për robin e tij. Vëllezër të dashur, nuk ka gjë më të madhe se sa ti të merresh me fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Me këtë fjalë të madhe, imagjino në kohën e zakonshme, në kohën e zakonshme, për çdo gërm Kur'ani ti ke 10 sevape. Po nëse mlidhen adhurimet në një kohë, atëherë ato kanë vlerë akoma më të madhe. Sëse koha dhe mënyra bëjnë vlerë. Robi noshta bën istighfar gjatë ditës, thot astaghfirullah, astaghfirullah. Mirë, po nëse është me abdes, ka shpërblim akoma më shumë. Pra të bësh istighfar kur je me abdes ka akoma më shumë vlerë. Mirë, po të bësh istighfar mrena në xhami ka akoma më shumë vlerë. Pra nëse gjatë ditës ti lexon Kur'anin, ke sevape. Mirë, po nëse do e lexosh në xhami, ke akoma më shumë sevape. Mirë, po nëse ti do e lexosh në xhami edhe në Ramazan, do kesh akoma më shumë sevape. Mirësi të pafundme. Vallahi vëllezër, nuk ka gjë më të keqe se sa të gjej Ramazani noshta si Ramazani që ka kalu. Mos më thon më keq. Gjë shumë vëllezër që kanë kalu shumë Ramazana, akoma nuk e ka marrë atë iniciativën që me juvu, me mësu fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E nuk ka gjë më të mirë se sa e gje i gjen vëllezërit e shumë prej tyre që ky Ramazan i gje i hap shumë më para. Kan fillu qof dy gërma me i lidh. Po është sevap i madh vëllezën. Si thotë dashmion sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa alayhi shaq. Falahu ajran, ai cili e lexon Kur'anin dhe ka në leximin e tij gjen në leximin e tij siklet, e lexon me vështirësi, me zor i lidh fjalët, me zor i lidh gërmat, e ka shpërblimin dy fish. Pra gjo e modhe. Me ta dhonë Allah subhanahu wa ta'ala ty shpërblimin ku në Ramazan që shtohen akoma më shumë shpërblimet, me të ta dhonë ty dy fish. I dashmion sallallahu alaihi wasallam çdo Ramazan e lexon të Kur'anin me Gjebrailin. Dhe në atë vit që ka ndru jetë profeti sallallahu alaihi wasallam e ka lexu Kur'anin me Gjebrailin dy herë. Kjo profeti sallallahu alaihi wasallam. Po shofim sahabët dhe tabiinët të cilët e kishin shëmbëllëtyrën e ty në profetin sallallahu alaihi wasallam. E gjenë Othmanin radiallahu anë, sahabiu në ndëruar, Dhin Nurejn, dhëndrin e profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili e maronte të gjithë Kur'anin mrena ditës, edhe ka transmitimin që thonë mrena natës. Pra, shive si e kalon të madhurim. Gjem ata që vinë më mrapa sahabeve, i gjem që kur fillon të muaj Ramazanit, ta ki mylëshin librat, u mërshin me Kur'anin. Kush e bon të i hatme në dit, kush e bon të i hatme në dy dit, kush e bon të i hatme në tre dit. Pra, u impenjoshin sa më shumë në leximin e Kur'anit. Pra ne vlezen, mos ta lejmë mas durësh, mos ta lejmë neve këtë mjërësit madhe, që na ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala mas durësh. Ora, nuk kem mundësi me lexu ashtu si kurse e ka zbrit Allahu, po lexoj kuptimin shqip. Nuk ka për të lonë Allahu subhanahu wa ta'ala pa shpërblim. Po munohu ti të mësosh i gërm, të dalësh prej Ramazani qofë kemësu i gërm, dy gërma. Po jepi ji i qik pozitiv. Shfrytëzoje Ramazanin që ti të përfitosh, mos të vijë Ramazani dhe tiki, edhe ti noshta s'kemësu i gërm prej gërmave të Kur'anit. Nuk e lexu i gërm prej gërmave të Kur'anit, prej fjalës së Allahut. A ka fjalë më të mirë dhe më të bukur se fjala Allahut subhanahu wa ta'ala? Wa man asdaqu min Allahi qila, wa man asdaqu min Allahi haditha,
E kush është fjalë më e bukur se fjala e Allahut? E kush tregon tregim më të bukur se ajo që na e tregon neve Allahu subhanahu wa taala? Nuk peshohet as i libër, as i gjë me fjalën e Allahut. As i dije nuk peshohet me atë, me Kur'anin. Edhe po ti gjesh i gjen dietar duke thonë që Kur'ani edhe të merresh me të është dija më e mirë. Edhe transmetohet i herë nga Ibn Taymija kur e futën në burg, edhe si lan vetëm se i Kur'an me vete. Edhe thot jam bo pjeshmon për çdo ditë që mu më ka kalu pa i vu men librit të Allahut. Pra ky dietar i madh, ky kolos i madh bëhet pishmon për gjitha dije që i ka servir njerëzve edhe nuk është marrë më shumë me librin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Për gjërave që duhet me i pas parasysh që t'i shfrytëzojmë maksimum është falja e namazit të natës. Edhe prej namazit të natës është namazi taravive, mirësi e madhe. Shih çfarë thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Në hadithin e parë tham ai i cili agjeron Ramazanin me një jetë pastër, me përkushtim dhe me shpresë madhe ke shpërblimi i Allahut, i falen atij gjunahat. Kjo agjërimi. Kurse këtu thot men qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai i cili ngrihet dhe falet për Ramazan me besim dhe përkushtim, i falen ati të gjitha gjunahet që kanë kalu më për para. Pra shife, edhe agjerimi, edhe falja e namazit të taravive ose namazit të natës, edhe thamë namazit taravive është pjesë e namazit të natës, i falen ati gjunahet. Pra ta ka përmbledh Allah subhanahu wa taala ditën agjerimin mirësi, falje natën mirësi, falje gjunahesh. Përre ka thonë i dashmion sallallahu aleyhi sallam, rëghi me enfu, me në edrek e Ramadane, felem ju gëfar le, është pështruaj personin cili e arrin Ramazanin, edhe nuk i falen ati i gjunahet. Dhe, prezenca, do më thonë, të dhonër ty mundësi me agjëru Ramazanin, është mirësi e madhe prej Allahut subhanahu aleyhi se të ka fatizu, të ka dhonë akoma të jetë, që ti të përfitosh e të bësh i pun të hajrit. Është mirësi në vete, sa veta vdesin, qofti i minut pa hardë Ramazani, qofti dit, qofti disa dit, edhe nuk e arrin, nuk e fal, noshta nuk agjeron as i dit, noshta as me hardë në xhami me pa në mazin e taravive, noshta nuk e arrin. Pra, interpretet kjo mirësi, e ty të ka dhonë Allahu këtë mirësi që ti të arrisësh mujnë e madhnushën të Ramazanit, pra përfito sa më shumë, ditën me agjerim, natën me falje. Pastaj, thot profeti sallallahu aleyhi wasallam, men kame, fësalla ma al imami hatta jenë sarif kuti belehu këjamu lejle. A i cili ngrehet dhe falet me imamin deri sa i ta maroj në mazin, atëhera atit i quat si kur është falur gjithë natën. Qëfar shpërblimi? Ri, duron pak robi me imamin deri sa ta japi selamin, ta myllit në mazin, të fali dhe vitrin, Allahu subhanahu wa ta'ala t'jep ty këtë shpërblim të madh, që ty të konsiderohet si kur ke falur, të i e falur të gjithë natën. Shifë që mirësijet madhe. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, emmen hua kanitun ana e lejli sa gjiden wa ka imen jahdharu l'akhirata wa jërgju rahmeta rabbi. Thot, kush është ai i cili ngrehet dhe falet natën, thot, duke ranë sejdë, duke qëndruar në kom, i ka frikë ditën e kiametit, ditën e ahiretit, edhe shpreson në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, në faljen, në mëshirën e Allahut. Thot Ibn Umeri, ky ajet Kur'ani ka zbrit për Othmanin. E pse kjo? Sepse Othmani e gjalloron të gjithë natën e ti me falje, sa që transmitohet që e bon të hatë me Kur'anin në namazin e ti në dyre katë. Othmani. Edhe, ja keni vure kur nata është i gjatë, ja cia është në gjashtë, e në sabahu po, në gjashtë pa pak që hy, kohë gjatë. Edhe ata e lexoshin, i rrithte ishte mësu goja, po ta mësosh veten me i diçka e bon kollaj. Edhe i punë, në fillimet e tuja e ketë vështirë, mirë po kur ta merë dora e bon kollaj. Po kështu është edhe Kur'ani, kur fillon edhe e lexon shpesh, e gjend që të rrjedh goja me Kur'an,
Ana e shife se si e gjallëroshin jetën me Kur'an, me falje. Kur thot profeti sallallahu alaihi wasallam, jepi këshillë të madhe midis këshillës, në fund fare thot: "Wa salli bil lejl wan nasu niyam tadkhulu al jannata bi salam." Dhe falu natën kur tjerët janë në gjumë, të hysh në xhenet me selamet. Pa, kjo në ditët e përditshme. E si bëhet halli për muajin e madhnushëm të Ramazanit? Pra në çdo xhami që të shkosh, nëse nuk ke ndaj impenjim që duhet të lëvizësh, nuk je mik ose ashtu, falu me imamin, futu aty në xhami derisa të falet imami, falu me te, ta morësh shpërblimin e madh. Ta morësh këtë shpërblim të madh. Gjithashtu vëllezër të dashur, prej punëve të mira që nuk duhen harru, është në udhon njerëzve iftar. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam: "Men fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay." Ai i cili i jep me çel iftar një besimtari, i dhe i kokor hur. Mora ka shtëpia, na çele kët. Ose e ushqen atë. Thotë do ta marrë shpërblimin ashtu si agjërusi. Në qoftë se agjërusi, Allahu subhanahu wa taala do t'i japi 1 milion sevape, edhe ai i cili i ka dhonë me çeliftarin, do të mori edhe ai 1 milion tjera, pa ju baksu këtit. Gjithsekush i shpërblimin e vet. Pa do të mori edhe ai tjetri këtë shpërblim të madh. Pa më u nxit. Sa të kesh mundsi, shef në një, në fukara, në cop, çoj i çikushim për Ramazan. Se ta bin Allahu subhanahu wa taala marr edhe merë këtë shpërblim të madhë. Pra, atë shpërblim, si kur se merë agjerusim, agjerimin e ti, ma adhurimin me ibadetet, do të mori dhaj tjetri, që i qoj që i kushim, me qeliftar për Ramazan. Gjithashtu vlezen dhe me këtë, do të amyllim, me inimu muslimonët, të halët edhe sikletet e tyne. Mos me harru vlezen. Shife një hadith të madhë, që thotë profeti sallallahu aleyhi wasallam. Thotë, "Men nefesa an mu'minin kurbeten min kurabi dunja, nefesa Allahu anhu kurbeten min kurabi jevmil qiyama." A i cili ja heq, ke parësysh kur robi ka i breng me zorë merë frym, si i rënu, si kur ka i pesht modhe, kur ti ja heq këtë brengën, si kur i ke heq sikletin, fillo e merë frym lirëshëm. Kështu e ka përngjasu profeti sallallahu alejhi wasallam. Pra kush e bën një musliman të mori frym lirshëm nga brenga dhe halli që ka, Allahu me madhninë e vet do ta bëjë që të njihet i lirshëm ditën e Kiametit. Atëherë kur sikleti do jetë akoma më i madh. Dhe thot profeti sallallahu alejhi wasallam: "Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah." Ai i cili ja lehtëson një personi që ka vështirësi, do t'i lehtësoj Allahu subhanahu wa ta'ala ati në dynja dhe në ahiret. Këtu ka përmledhe dhe dynjan. Ka njoni vështirësi, ka i hal. Ja lehtësove. Ja zgjidhat problemin. Do të zgjidhi Allahu subhanahu wa ta'ala një hal tatin në dynja e në halët e sikletet që do kesh ditë në kiametit në ahiret. Pa, një mirësi e madhe. Robi, ku ka më shumë nevoj? A ndynja e në akhirat? A dite ku nuk të bon dobi as i gjo. Dhe fundi hadithi që arë thot: "Wa men setara muslimen setarahu Allahu fi dunja wal akhira." A i cili jam bulon një të met muslimanit, do t'jam buloj ati Allahu dit në kiametit. Po mirë, po e kundër ta, a i cili hap të lalin për vlajnë musliman, do t'a thli që Zotin dynja dhe në akhirat. Pa Zotin me madhin vet në rujt. Pra ruje, muloje muslimanin, e mos e fliqë, se po e fliqë, do të fliqë Allahu subhanahu wa ta'ala në dynja dhe në akhirat. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që neve të najapi për i mirësive të ti. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të najapi për i begative të ti. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala të nabëj neve të përfitojmë sa më shumë për këti mujtë madhnushëm, edhe ajo që në ndihmon neve më së shumëti që të përfitojmë për i mujtë Ramazanit, është me bëj një plan pune. Një plan pune, që unë do të bëj këto vepra, se ti kur e bën planin, e rregullon në mënyrë të përsosur, me lejen e Allahut,
do të realizosh qoftë edhe gjysmën e ti. Mirë po po fute e këshu, kotë rëmuj në Ramazan, frika është se mund të dalësh prapë rëmuj prej Ramazani. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala, që këshu si kurse jemi të nabashkoj në gjenetet e larta, u sallallahu sallim vëbarik ala rasulina Muhammed. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.